Pas masakrës zgjedhore, pas hyrjes në parlament në një situatë vështirë. Jeni shumë nervozuar, shumë tensionuar në momentin që e grisni fletën e votimit. Në përgjithësi... Pra e shprehet revoltën tuaj edhe me grimasa, jo vetëm me gjest. Kjo është pjesë e karakteristikave të mia. Nuk... Unë mendoj që edhe gjuhën e trupit edhe gjuhën e mimikës e kam pjesë të komunikimit edhe. Nuk e kam një... Asnjëherë nuk kam një sjellje me sikur në politikë. Jam e gjithashtu, domethënë. Nëse mendoj që duhet refuzuar si akt, e refuzoj plotësisht, domethënë. Nuk është çështja për ta refuzuar me sikur. Po kjo është kaluam në element të marrëdhënieve me publikun apo komunikimit. Tani ne hynim në seancën e parë apo të dytë, në parlament. Shqiptarët shikojnë pa diskutim që po të flasim përse Lindita Nikolla dhe dikush tjetër do të kishim një odise shumë të gjatë profesionale, nëse vjen individi nga një rrugëtim i suksesshëm ose jo etj. Dhe mbi të gjitha, dhe siç u provua dhe pak më vonë, se tash në politikë është politika nuk është arti i pasojave, është arti i parashikimit të shkaqeve. Ka disa definicione, është arti i të mundshmes. Okej, dhe një nga gjërat e mundshme është që duke ditur që përgjithsisht sjellja e kryetares së kuvendit aktualisht, domethënë, ka qenë shumë më tepër partiake se sa profesionale në komunikime, e cila u provua pastaj, u provua dy seanca më pas Luan. Domethënë, është një gjë shumë e dënueshme nga pikpamja e rregullave të lojës, që të nisësh rendin e ditës për të votuar komisionet, siç ndodhi në seancën pasardhëse, dhe sepse Partia Socialiste nuk është gati, ke nisur me rend dite dhe thuash hedhim në votim rendin e ditës. Sepse tani nuk jemi në artin e sigurit, jemi në atë të provuarën. Pra, do të ishte... Arsyeja nuk është një, arsyeja janë disa, për këtë s'kemi folur, madje, po për atë që kemi folur, dhe përfitova nga rasti të flasë dhe për këtë, për edhe atë përmbajtësoren, për atë që kemi folur është që, pa diskutim, në konstituimin e cilës do prej figurave, së pari du të kemi një akt të plot, të qartë, të mos pranimit, të asaj që mazhoranca është aty, jo me votat e drejt për drejtat shqiptarve, por me votat e presionit dhe me votat e marra me pahir ndaj shqiptarve për të mos përdorur të vjedhur, atë është shumë shpesh. Pavarësisht se sa dhe pa tjetër që verdikti, më lëta mbaroj, verdikti kartonave të mazhorancës për ne, për ose bëjë odirin dhe për shumë të tjerë, nuk është një verdikt plotësisht legjitim. Jo se aty nuk ka individ të cilët meritojnë të jenë në atë foltore apo në atë karrige, por mazhoranca si numra nuk është legjitime për mënyrën se si ka përfituar rezultatin. Pavarësisht të gjithave, kjo që thoni ju mbetet tashmë retorik, sepse legjitimiteti i kuvendit është ligjërisht në aspekt të respektimit politika, kushtetutës. Politika nuk është as juridiksion, as burokraci. Politika është frym, është perceptim, është qëndrim, dhe kjo e sjell opozitën pushtet. Që pavarësisht se çfarë bën mazhoranca dhe që ka fuqinë e kartonave, opozita ngrihet në një nivel moral, bën akte të caktuara që tregojnë qëndrimet e saj, të cilat duhet ta çojnë atë nesër të votë besohet që të jetë mazhorancë. Kjo është politika.